Të gatuaj me Albanum, më mëngjes të gjithve, ju përshëndesim nga ekrani Report Televizion, nga programi Reze Dielli, bashkë me Albanën. Gatuaj më sot? Melomakaronat. Një recet e famshme. Recet e famshme greke. Po. Një mbëlsirë që shtrohet në turezat e festave. Është e festave, jam më të goditurat, më të duhurat, më me shije, dhe më ka shumë. Dhe arome portokallit që mban, në afron shumë me festat. Ka aromën, është karafili, është kanela, që janë aromat e për të fuqishme. Pa tjetër që është konjaku. Edhe... Le të jenë pak të dehura, këto mbëlsira në fund vit. Po, bashkë me ata që të konsumoj. Po jo, shumë pak, vetëm në 50 gram, mos u shqetësoni. Po është lëkura e portokallit dhe a e dini, jo pa qëllim, çdo mbëlsirë që është traditë e një vëndi, pa tjetër që ka dhe agrumen më të mirë të ati vëndi. Pra normalisht është gatim, është mbëlsirë greke, po mbahet edhe për agrumet këj vënd. Po sigurisht. Dhe vënd, që të dim edhe pak edhe historikon, dhe për të historik e the në shumë qef. Po. Është e vjetrë nga këto receta tradicionale të vjetra. Ndër të vjetrat, kur themi i referohemi dorës e gjyshes, këto receta janë, recetat e vjetra. Më duhet mjëllë, paka shumë 900 gram, jo paka shumë, po 900 gram. Nëse ju dhe vendosë një kile, po pa tjetër që dështoni 10 gram më tepër në gjdo produkt. Më duhet 220 ml vaj ulliri dhe 220 ml vaj bimor. Pa tjetër që më duhet lëngu i portokallit, që është afërsisht e 160 ml, më duhet 50 ml konjak, lëkura e portokallit e 2 portokajve, më duhet, pra këtu është lëngu i 3 portokajve, kërse këtu më duhet lëkura e 2 portokajve, pa tjetër. Më duhet soda, që unë kam afërsisht e 2 lugë qaj, pa tjetër, që unë këtu do të vendos tek portokallit, që të bëjt aji aktivizimi. Këtu unë kam... Sodën, kam plurin fryrës, karafilin kanelën. Për shërbetin mua më duhet masa 450 gram, sa uj kam, aqe dhe sheqerë, gjë që unë ujnë se pas kam vën këtu. Qaj se e marim të ne? Sikur se kam edhe mjaltin. Mjalt? Të cilin e ke vendosur? Mjaltin në kam vendosur që të ngrohët pak. Dihet që mjalti në dimër fillon edhe ngurtësot. Pak, ku ne kam vendosur në këtë procesin termin, që unë e kam shumë qeshtë të them. Në fund vitin kam shumë gjëra që dua t'i theme me... është... Me termat profesional. Është ai emocioni që të japin ditët festive, dritat, ngjyrat. Mirë. Me të kuqen e bukur tënden këtu, si kur së dhe me përparsën ti me festive. Kjo është portokallin. Po me më të kuqen shof. Kemi thëmë produktet e recetës tonë të ëmbël greke, tani do të fillojmë procesin e përgatitjes. Pa tjetër. Tu unë do të shtoj. Do t'ja lexoj herë pas here. Për ata që janë kurios të dinë se çfarë shije do të ketë receta, duhet ta gatuaj në shtëpi paraprakisht, do të bëjmë këtë reakcionin e sodës edhe të lëngut të portokallit dhe shifeni se si reagon, pra përzierja e të dyjave. Ja, këtu do ta. Dhe këtu të japi pa tjetër edhe fryrin e duhur në mbëlsirës tonë. Pra, kjo është hapi i parë. Kjo është hapi i parë. Në hapin tjetër kemi vajnë. Përzim vajrat, vaj bimor dhe vaj ulliri. Unë e them bashkëdimisht të lëngshtat më vete. Më vete. Ta vendos tu që mos... Apo i largoj unë të gjitha. Dy gotat e vajt të bashkuara me njëra tjetër në një tas. Pa tjetër, të shtoj. Konjakun. Lukurën e portokallit. Edhe lukurën e portokallit. Pra janë aqë të thjeshta, mjafton ne të dim dhe të organizojmë. Ma gjithë më pëlqen të vendosë të 2-3 grupe. Dhe e dim dhe nuk në shqetson absolutisht asgjë. Këtu unë kam karafilin e bluar, kanelën. Karafilin e bluar, kanelë dhe... Plurin pjekës. Plurin pjekës. Pa tjetër që kam pësitur mjelin, që ketë atë aerosjen. E duhur. Në mënyrë që tjetë sa me aerostur. Dhe sheqerin. Kaq. I bëm dy fronte pune. Kam lëngun. Dhe një përzgjerje shumë të mirë. Gjë.
Që e shtoj këtu. Kalojmë në një tas më të madh tani. Në tasin më të madh. Pra dy llojet e vaj. Dhe bëjmë përzierjen. E bëjmë përzierjen sepse ne kemi nevojë pak të vazhdueshme sepse ka sheqerin, po. Pra, aty kemi dhe njërë albana, me qënëse i grupuam të gjithë produktet, kemi vajnë bimor, vajnë e ullirit, të lëngëtët. Pastaj odhëm plurat, si që është plur kanele, plur karajfili dhe plurin pjekës. Plurit pjekës. Sheqerin dhe i trazojmë. Shojmë ndërko edhe të përmbledhur në ekran, recetën tonë, të ëmbël greke, receta tradicionale greke, e sjellë në këtë variant, melo makarona, 220 ml vaj ulliri, 220 ml vaj vegetal, pra që do të thotë respektivisht nga një gotë se cila, 50 ml konjak, 160 ml lëng portokalli, lëkura e 2 portokajve, 2 lukë qaj kanel, 1 lukë qaj karajfil të bluar, 1 lukë qaj sot, 2 lukë qaj plur pjekës, 200 gram sheqer, 900 gram miell. Tani të gjitha produktet janë bashkuar me njëra tjetrën. Neve vetëm do të hedhim miellin, sepse është produkti që se kemi shtuar ende në tasin ton ku kemi përzier gjithë produktet e tjera. Produktet për sherbetin i tregojmë më vonë, i realizojmë më vonë pjesën e sherbetit, sepse tani na duhet që të ja se kum tani bashkojmë. E lëm aty telin, telin mua më duhet dhe lëm sasin e lëngët. Pra hodhëm edhe lëngun e portokallit bashkë me sodën pas reakcionit të të dyjave. I trazojmë sërish. Ky është sekreti i melo makaronave. Që të ketë një përzgjerit të mirë, një treqëmërit të mirë të brumit, dhe kur themi brumin, ne nuk na duhet që brumin të angjeshim e të angjeshim. Absolutisht, ne këtë e bëjmë vetëm të bjureku, se kur se e bëjmë, edhe të buka. Ndryshon dhe është e kundër ta këtu. Pra ne vërtet e punojmë në fillim fare, si kur se dhe do të shikoni. Këtë razimi bëhet për të të shëqeri. I but, i shkrifët, që të përthithet shërbeti. Shërbeti. Këtu është sekreti. Dhe tek sekreti i këtyre ëmbëlsirave, që të shkon goja lëng. Të shkon goja lëng, e lë pak të vi në vete. Do të shtoj tek mjalti. Unë do të shtoj ujin, sasin e ujit. Masën e ujit. Si kurse do të shtoj dhe masën dhe më thënë është shumë e ambullë, dhe të thënë që është një ambullësir. Melo makarona. Po. E mjaltë. E mjaltë. Ka mjaltë, ka gugja. E ambullë shumë. Pra, edhe mjaltin edhe sheqerin. Që më duhet edhe lëngu i një limoni. Që ne mos të kemi. Ja. Dhe e lëngë ta punojnë të shkrihet mirë. Pra, lëngu i limonit si kur e thyem pak. Në temperatur të avasht. Pra, këtu çdo gjë është okej, është bërë përzierja shumë e mirë. Dhe më duhet, atë e dua, dhe më duhet, Niki, a, e këptove, gradualisht, po. E shtojmë tek tasi. Dhe të shojmë trajton përfundimtare, më pas dhe të vendosim në një... Në tepsi. Tepsia nuk ka nevoj fare për letër, sepse këto kanë yndyrë. Pra nëse ju kuptuat, pra 220, i bjen që t'jen 480 ml. Plus që është 160 ml që është lëngu i portokajve, a, mos, për më tepër me matematike, e lëmë deri këtu. Me përpjesime dhe lëkuacionin. Ka shumë lëngë, ka që. Tani, ne dhe shofim raportin në sy, raportin e të lëngëtave dhe të ngurtave, si që është mjeli, për të parë formën e brumit. Problemi është e melo makaronat, janë masat fikse. Pa masa fikse, nuk do arri një gjë. Jo, nuk do arri një gjë. Duhet spatula tani, se u rëndua shumë deli. Nuk po duhet fare spatula, më duhet vetëm kjo më duhet, sepse unë do t'a punoj me dorë pas taj. A, do t'punoj t'a puma me dorë. Pra gjitha si në mjellit, besoj se do e marri. E gjitha është. Të lumëshin duart. Dhe ja ku. Dhe e punojmë. E punojmë me dorë. Po pa tjetër që unë do heqë doreza, se doreza në gjithë dhe nuk në lejon të punojmë. Begati tavë, ndërko t'i thej që nuk ka nevoj për asë për letër, asë për vaj. Sepse ka vetë së të sinë e ndyrës brumi që po përgatisim. E punojmë mirë e mirë dhe do t'a shtrojmë sigurisht në tavë për t'a pjekur më pas në furë edhe pas pjekjes do t'i shtojmë sherbetin. Shiko sa e lëngë është bëhet? Po. Pra ndane nuk nga duhet të vendosim letër pjekje. Pa tjetër që do keni furën,
në 160 grad në ajër. Në ajër, po. Në ajër. Pjekja këtyre, pa tjetër që bëhet për 25 minuta. Urdhro? Kemi dhe stikat të grira. Po, kemi dhe stikat që ne na duhen për... Për dekor dhe për shije në fund fare, po. Ja, pra të dashura Anvisa, ka përfunduar këtu brumi i... Pra, kësa e mëllësireje greke, me lo makarona. Unë po lexoj dhe njerë produktet, në mënyrë përfundimtare, para se Albana ta shtroj brumin në tepsi, ta niveloj atë. Që t'i jatë edhe pak ko edhe të qëndroj. Po, të qëndroj pak të spërkasi, pas taj me fistik. Në një tas, do të përzjeni 220 ml vaj ulliri dhe 220 ml vaj vegetal, pra nga një got, jo plot. Gota plot është 250 ml. Kemi gjithashtu 50 ml konjak, 160 ml lëng portokalli, lëkura e 2 portokajve, 2 lukë qaj kanel, 1 lukë qaj karajfil, 1 lukë qaj sot buke, 2 lukë qaj pluhur pjekës, 200 gram sheqer, 900 gram miel të situr. Shërbeti, 400 gram sheqer, 400 ml ujë, 1 limon, edhe mjalt, mos haroni të shërbeti, por në recetë ua kemi sjell pa mjalt, që të mos ëmbëlsoj shumë. Për spërkatjen, fistik të grirë, që t'ja shtoni si për brumit, cilin e vendosim tani me Albanën në tepsi. E ata shtrojmë tani në... Pra, brumi nuk do të shtrohet si qësh, por do formohen topsa, apo jo? Kaq, ja, kështu. Dhe më pas këtu, mbulohen totalisht nga shërbeti. Lagini duart me ujë që të mos u ngjitë si brumi, leqë ai nuk ngjitë sepse ka... Mund të merrni një mas. Ka yndyr, ka vaj, luge, dhe prandaj ne themi që duhet pa letër pjekje. Po. I vendosim tani. Pa ka shumë masat janë në sy, nuk duan, këto nuk duan që t'jenë forma të rëmbullakta dhe kështu, sepse gjatë pjekjes. Ok, vendosit e pjesët e tjera dhe unë do doja që ti sugjeroj antipasat më të mira, si mund t'i përgatisni në shtëpit tuaja, me qëfar produktesh, për pa tjetër që kompania jon partner i emisionit Fix në shportën ton, ka sjell pa tjetër larmishmëri dhe i gam të gjërë produktesh, të cilat do t'jen pa tjetër në tryezën tuaj festive. Fix peperoni, fix sujuk, fix si që moti, salqiche, salqiche e dhije, proshut e tymosur, proshutat më të mira, më të shishme dhe me aromë fantastike, me erzat fantastike, të cilat vinë si rezultat i përpunimit dhe i përzjedhjes së tyre maksimalisht të shëndetshme dhe shumë efikase për t'i dhënë produkteve shije shumë të mirë, shije fantastike dhe që na i sjell në tryezat tona të përbashkëta gjithë shijen e familjes. Çdo produkt në fakt ka shije ndryshe, falë vëmendjes për kushtimit të kompanisë Fix për të sjellë te konsumatori produktin më të mirë në treg. Përmes një sistemi gjerman të implementuar në këtë kompani, Fixi është gjithmonë pran jush dhe pran nesh, kështu që gëzuar me produktet me shportën e madhe dhe të shishme nga Fix, kjo kompani. Dhe shikoj sa më tepër që ndron brumi, shif. E merë masën shumë mirë, ja, dhe, shumë ndryshe. Edhe tretë fundit do shta 4 për të mbushur tepsin ton dhe i pjekim pastaj. Japim edhe një pjesë me peron, raporti, pa tjetër. Raporti, si do tjetë, i shërbetit, do më thënë... Janë të barabarta sa sheqer, edhe jo, ujë, dhe pa tjetër që zëtësin. Duhet i nëzet. I nëzet. Pra, këto do të piqen, do të marim pak një gjyrë. Këtë formë e ka receta originale. Dhe pse ma më kanë dalë të parat, më kanë dalë pak më... Më të sheshta, për këtë pjesëm të mund të bashkojmë pak. A shu do të bëjmë? Marë, janë si në formë ovale, pra forma originale e... Pa. Sepse ishin të buta akoma, duke qëndruar, sepse duhet të qëndroj pak si brum, dhe unë do të heqë, ja. Pa, vetëm këtë të dyja, dy të parat. Ja. Qëndrojmë pak, pas ta i pjekim, edhe këtë, këtu. Opa! Është aq i shkrifët, është aq i shkrifët, duhet jetë i shkrifët, që të përthithet mirë,
edhe vendosim. Kjo është pra recepta. Lajve pak duartun. Do t'a lëm shumë pak minuta të qëndroj, edhe më pas do të... Anën e një pirunit. Do t'i bëjmë disa çpime. Do t'i dhënë edhe formën edhe... Pa tjetër që këtë masë, ne. Lëgëm këtë pjesën e brumit. Mjep edhe një pirun të lutëm. Dhe... Gjatë kësaj, në këtë mënyrë, gjatë kësaj kohë, edhe qëndron pak brumi. Kështu, në pamjet parë, kur e hapë televizorin dhe thua, po bëjnë ato biskotat? Biskotat e dikurshme? Po, biskotat me mjaltë janë. Ne i theme shëqerë pare. Po. Pa ka shumë një ta gjë është. Thjesht ndryshon emërtimet dhe pa tjetër që është... Ka aromë portokalli më shumë. Le të themi, është e patentuar në traditën e tyre. Po. Sikur se kemi dhe në xhubletën tonë. Doja të thoja, stika do t'i shtojmë tani, apo pak më vonë? Më vonë, më vonë, kur ne do t'i shtojmë shërbetin. Pra do t'i dekorojmë me stika. Nuk është produkt i brëndshëm, pra që do t'i jetë brënda brumit. E vendosim për pjekje, kalojmë në publicitet, bëjmë i gati për recetat e tjera, këtu në Reze Djeli. Mos harroni në 160 gradë për 25 minuta, në ajer. Dhe kemi dhe stikat. Kandale dhe buçko. Pra mua më duen të ftohen pak, sepse janë shumë delikate, shiko? S'na mbetet gjë tjetër, vetëm të shërbetosim ëmbëlsirën dhe ta vendosim për të pjekur rolen në furt. Ma i pa të qelqin? Po. E përfundojmë. Është ftohur mjaftueshëm ëmbëlsira për ta shërbetosurë. Këtë do t'jetë mënyra se si do t'i zhysni, shikojni pak. I merë njëra pas tjetës. Mosu shqetësoni, mua të mjatë në kandalë më të mdhaja, se, e, koptohet, është... Ishte zjedhja jonë që kështë në bastë të oreksit. Është në bastë të oreksit. Pra, mund t'i bëni më të vogë. A i disa do t'i leni? 20 minuta. 20 minuta, thashtu, 20 sekonda. Deri sa ju të numroni, deri në 20. Unë kam shkëputur disa. Shife. Edhe kështu si qanë janë shumë të mira të shkrista për të konsumuar. Pra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vazhdoj me tjetën, se unë përshkoj të qoj një biskot. 17, 18, 19, 20. Urdëro. Pra e gjitha omiki... Recetën do t'a gjeni në YouTube. Kam vendosur dhe disa tje, jam je pati disa të tjera. Më të vogla. Po. Pra kemi bërë disa më të vogla, disa pak më të mdhaja. Ja. Ndi që vinë një aromë fantastike, një aromë shumë e shishme, shumë e mirë, që e ngrotë, shumë festive. Më duhet të ketë pak shërbet, pra ndaj dhe unë e tërheq me lugën e... Një aketë të tjetër më të bërë. E supës. Pra numroni deri në 20 sekonda. Deri në 20. Ajë do t'i lini në shërbet. Unë këto që i kam pak më të nëzeta, i kam nërguar pak më shpet. 13, numroj regjia. Një sekonda. Këto që unë i kam më të buta, pra ndaj thash do t'i heq pak më shpet. Këto që janë më të ftohta, sa për kemi hequr nga fura. Këto tira të ftohën, dhe kjo është arsyeja. Pra dhe gjo, edhe regjia, kur bëm pak hile le të le pak. Ja dhe pjesën tjetër, dhe... Ata bëm jetë dhe që ka të fistikë të lutem shumë. Po, i vendosim dhe fistikë. Laura Gjëgjiu do t'jetë pas pak tek ne, për të dhënë disa këshilla. Ajo për vitesh në fakt ushtron në face yoga, është e para që e ka sjellë të praktik në vendin tonë, për t'i mësuar gratë dhe vajzat, se si të kujdesen për veten e tyre, për fytyrën e tyre, për bukurinë e fytyrës së tyre, për rrudhat, pa botox, pa fillers, thjesht me mënyra dhe aplikime naturale me duart e tyre, për t'i ushtruar 15 deri në 20 minuta në ditë. Sot do të flasim se si mund të bëjmë këto ushtrime të muskulaturës, së fytyrës dhe të qafës. Pra, qafa, rrudhat e qafës. E kam ndjekur Laurën. Dhe nëse do të di Laura, pa tjetër që i kam mësuar, që tek hunda është pjesa sipër, pjesa është këtu. Do ta qërasësh me ëmbëlsirë dhe do të japi dhe versionin e saj të bukurisë natyrale. Këto janë pra përfundimi ose me lomakaronat e servirura. Ne do të shihemi pas pak, si që thash, me Laura Gjëgjiun. Do të vim në guzhin, do të bëjmë vizit sërish, ku që në sistemo tryezën Albana, shpresoj të jetë bërë dhe petas foliat. Shihemi pas pak.